Unë kam patur me tokën, me fuqinë që kam në trup, kam patur fuqinë e zjarrit edhe të shigjetave të tërheqjes së trurit, që nuk më afroi askush. E kam haraple. Në Saleta kam marrë fuqinë gjoja të hipnotizimit, jo gjoja, po kam marrë të arsyes, hipnotizimin. Prandaj më luftojnë. O më vrasin o s'ka. Nuk e kuptojnë që është toka, fuqia tokë. E, nuk duhet t'jua heqin fuqitë që t'i marr unë, nuk i marr, nuk i dua. Por, siç m'i hoqën mua, t'jua heqin juve se jeni psikopat. Vetëm po shyni njerëzit. Të lutem, Zot, të lutem Allah, siç më hoqët mua të gjitha fuqitë, hiqjani durujt Aples Letës, kthejini njerëz si Alketa, njerëz të thjeshtë. Ti s'e ke idenë sa të bukur do jenë. Me sjellje.